A mund të jetohet nga futbolli? A ka të ardhura prej futbollit? Po, nëse jetojmë Kosovë, atë s'po merr mendje që ka të ardhura prej futbollit, që mund të jetojmë. Dhe po nëse bëhet fjalë për jashtë, atëherë ka kontrata mjaft të mëdha, mjaft pagesat më vështirë. Mirë, tashmë kemi edhe telefonatën tjetër, e pranojmë. Alo? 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 Përshëndetje? Përshëndetje. Si quheni? Bujari nga Korisha. Bujar nga? Korisha. Nga Korisha, si je? Mirë, faleminderit, jo. Si po kalon? Mirë. E keni vapë sot andaj? Po, valla, shumë. Shumë. Bujar, a të pëlqen sporti? Po. Cili sport? Futbolli, normal. Ashtu, vetëm e shikon apo edhe luan do njëherë? Luaj, ama ma shumë shikoj. E luan. Mirë. Edhe mysafirin sot e kemi pra një futbolist. Këtja bërë ndo një pyetje Arlindit? Po, kam një pyetje për Arlindit. Urdhra, po të ndëgjojmë. Alen, duke pasur parasysh moshën tonë dhe të re dhe talentin, a ke të një ofertë nga një klub kosovar apo jashtë Kosovës? Mirë, faleminderit shumë. Po sa ta mbyllësh ti telefonin, ne do të përgjigjemi në mënyrë që mos shpenzoj shumë. Faleminderit. A ke ndonjë ofertë nga klubet e tjera jashtë apo brenda vendit? I kemi disa oferta, mirë po ato let në vetëm sekreti dosjeve të mia. Sepse nuk mendon tash tash. Nuk dua t'i bëj publike asgjë, edhe pse jam me kontratë në klubin për Domestik Liria, edhe dua të kontriboj për këtë klub. Për gjëra të tjera le të mbesin. Koha si alam. Do të thonë e keni alin të futbollin vetëm hobi apo edhe profesion? Profesion më shumë. Profesion më shumë. Po të mos kishit qenë futboler, cili do të ishte opcioni tjetër? Mos të kisha qenë futbolist, atëherë do të kisha vazhduar shkollën në më lartë. Po, a da, i do të ishte për profesionit. Alen, qëfarë plan është ke për këtë vjetë? Për këtë vjetë? Shpesoj që mos të ndalojmë së tërvitjet, që të angazhomi sa më shumë të kemi me futbol, po edhe të kemi pak sa pushim për të kaluar një vjetë dikur. Alene, do vazhdojmë pak në një pikë muzikore, pra që di relaksim të gjithë shikuesit tonë ka do që nga shikojmë dhe pasaj këthejemi sërish në studio. Jemi këthejemi mishtemi sërish në studio për të vazhdojmë rjedhën e emisionit ProSelect. Tashme për të mos ju mbetur borë gjitha tyre që nga kanë shënuar, ne do vazhdojmë ledzimin e disa të leshkrimeve, më pas do i këthejemi sërish bisedës me musafirin. Shojmë edhe nëse kam do një pyetje. Tungë, thosa për temën, mua më pëlqen futbolli shumë. Tu nga Fimi, nga Drenovci. Faleminderit shumë. Pra, tema për ditën e sotme është e shohim rinia dhe sporti. Sa merren të rritë me sport, cili është sporti tyre preferuar e kështu me radhë. Tu nga Valja Zojs, po sa për tema nuk më pëlqen të shumë sporti. E përshëndet sot babin tim, vetë se të dua shumë qau nga Elvirja. Kalaban nga Zojzi. Tung nga Genta, thot sa për temën, sporti është gjë e mirë, thot dhe merre me futbol, qao. Tash me kemi edhe telefonatën tjetër, e mi presim në shumë knatësi. Alo? Alo. Përshëndetje? Përshëndetje, për juve. Faleminderit, si quheni? Quhem Lule. Edhe njëherë emrin? Lulja. Lulja, nga je Lule? Nga Korisha. Nga? Korisha. Nga Korisha. Si të kemi të sot, si po kalon? Shumë mirë. E ke vapë? Pak po. Pak po. Lule, të pëlqen sporti? Po, më pëlqen. A merresh me ndonjë sport ti? Nuk merrem, po më pëlqen. Po, të pëlqen. Cili sport të pëlqen? Basketbolli, futbolli? Futbolli. Futbolli. Sot në studio kemi pra një mysafir, një futboller, Alin Zylfallarin. Ke ndonjë pyetje t'ja bësh? Jo, pyetje s'kam. Veç juroj suksese dhe përshëndes shumë. Faleminderit shumë për telefonatën, edhe ne të përshëndesim shumë. Alin, të përshëndetje. Alin, dhe kemi edhe një pyetje për ty. Për pos Liris, ku keni luajtur diku tjetër? Është fjala për ndonjë ekip. Për pos, dhe më tonë, Liris së Kosovës. Isha vitin e kalum në Qeki, antore ligës së dytë. Ekipi që e me FK Karvina. Karvina. Ku po ta disa probleme me pajisjen e dokumentacioneve, ku Federata Serbisë më bëni pak pengesa dhe më dashë pas 6 muaj gjysë 7 këthejmë për sëri. Diçka të zbulosh për jetën të ndër personale sa vjeqarje, sepse me sigurisë se shumë shikues dhe ju interesan, nuk e patëm të një pytje për jetën personale, për si të qëfë ne dhe ta bëjmë të informuar. Sa vjeqarje, ku jetën, e kështu diçka të zbulon nga jetën e jetën personale?
Jam 19 vjeçar, jetoj në Prizren. Mirë, when I'm proud.
në rezultatet 2-1 me gola që ka shënuar Ertan Hasan në minutën e 32 për ekipin e Vllaznimit dhe Aceta Fidi në minutën e 47 ka balazuar në 1-1 për Kastelën bashkuese duhen nga 5 minuta skuadra e Diris ka shënuar në minutën e 22 Mishtemeni u kthehen sërish në studio, ndërsa ju për pak çaste kishit mundësinë të shikoni disa aksione nga Alin Sylfallari, pra nga mysafiri joni sot pranë në studio. Arlind, ke të shtosh diçka për fund sepse këto ishin minutat e rezervuara për mysafirin në studio. Apo të përshëndetesh, të falenderosh. Sa për fund ju falenderoj juve për ftesën. Dhe falenderoj familjen në rend të fortë që më ka përkrahë deri këtu. Përshëndes Dojen i cili ishte kryesori për këtë gjë që do marrit këtu dhe Bobin në Austri dhe gjithë familjen time dhe trajnerët apo gjithë ata që jenë marrë me mua. Alinde, të falenderojmë shumë që gjithë e kotë në avishë sonte në sot në emisionin ProSelect në emrin tim personal dhe në emrin e gjithë e televizionit opinion, pra ekipit të televizionit opinion, të dëshirojmë ty suksesën personalisht, pashtu dhe ekipit ju i Liris. Falinde që. Mishtemi ishtin pra këto minutat e rezervuara për misafirin në studio, të cilin sot e kishim një futbolist, pra Alin Zylfallari nga Prizreni.